Familjet janë e ardhmja jonë, ndërsa ne duhet të kujdesemi që çdo ditë ata të marrin trajtimin e duhur. Që ata të kenë energji dhe të jenë të freskët. Që t'i shohim ata të kriten të shëndetshëm dhe të lumtur. Që çdo moment i familjisë të tyre të jetë përplot me energji, ndërsa dita e tyre të përfundoj pa çfuqishëm sa edhe ka filluar. Piko Multivit është formula më e balancuar me vitamina dhe minerale. Piko është miku i fëmijëve tanë. Linja pediatrike Piko ju ofron edhe shumë produkte tjera,